Imran Efusha tashmë kuvendarja femër më e votuar në listën e PDK-s Dega në Prizren, e cila tashmë është edhe fituese e një ulse në asamblenë e komunës së Prizrenit, pa asnjë qëllim politik, por për të nderuar gjakun e dëshmorëve dhe në nderim të familjeve të tyre, dje për të gjitha ato gra që i kanë pasur spektër të shumë subjekteve politike dhe pa dallim për bindjet e tyre politike, ka organizuar për gratë e vajzat e dëshmorëve një vizitë në prekazin legjendar, për të nderuar sakrificën e luftës legjendare edhe për familjen e komandantit Adem Jashari. Mirë po, pas kësaj vizite në prekaz, kanë bërë edhe një vizit në varizat e dëshmorve në Landovic. Ajo me këtë rast ka pohuar se këtë e bën në shenjë dërimi për faktin se dëshiron që zëri i gruas dhe prezenca saj të jetë në të gjitha porat e jetës dhe strukturat e jetës e jo vetëm politike, por edhe shoqërore për të pasur drejtësi që gruaja ta ketë zërin dhe frymën e jetës shoqërore në shërbim të Kosovës. Edhe gratë e vajzat e dëshmorve për këtë vizit thanë se u ndjen shumë të gëzuara që patën mundësi të nderojnë ata që me gjakun e tyre e shënuan lirinë e Kosovës. Organizimet e këtilla, pa dallim politik, e kanë edhe një peshë më shumë se duke nderuar bashkarisht dëshmorët ndërohet e ardhmja e Kosovës.